Përshëndetje Nxënës, vazhdojmë me tema të reja, me njohuri të reja në lëndën e ekonomisë, ku sot do të hymë në një tematik të re, aftësi për sukses, dhe do të trajtojmë temën mësimore është jeta ime. Në orën e fundit, me temën etika e biznesit global, ne përfunduam edhe tematikën etika e biznesit, ku trajtuam koncepte si etik, dileme etike, vlerat dhe objektivat, zgjedhjet etike në vendin e punës, përgjegjësitë sociale, teoritë etike, si dhe hapat për të marrë vendime etike. Në tematikën e re aftësi për sukses, në fund të kësaj tematike, ne do të arrim të identifikojmë aftësit personale, të hulumtojmë mundësi karriere që përputhen me aftësit, interesat dhe vlerat, si dhe të zhvillojmë strategji në lidhje me gatishmërinë për punë dhe perspektivat e karrierës. Është jeta ime. Rezultatet e të nxënit. Në fund të orës së mësimit, ju do të jeni të aftë të identifikoni aftësitë personale të gatishmërisë në punë, të plotësoni një vlerësim të aftësive personale, të hulumtoni lidhjet mes vlerësimit që keni për veten, ëndrave dhe vlerave, si dhe objektivave për të ardhmen. Konceptet kyç: karrierë, interesa, potencial personal, aftësi, aftësi të transferueshme, kompetenca dhe jetë shkrim. Njohja e vetes dhe të qenit i vetëdijshëm për potencialin dhe vlerat personale ka rëndësi në marrjen e vendimeve për arsimimin dhe karrierën tuaj gjatë jetës. Mirë po, që është karriera? Çfarë kuptojmë ne me konceptin karrierë? Karriera është veprimtaria që jo vetëm sjell të ardhura, por është gjithashtu e rëndësishme për individin pasi plotëson vlerat, interesat, mundësit dhe kënaqësit e ti. Interesat, veprimtaria e preferuar ose dëshira e një personi. Potenciali personal, cilësit e veçanta që ka çdo person duke përfshirë intelektin, aftësit, interesat dhe vlerat e ti. Aftësit janë tërësia e mundësive dhe prirjeve të trashëguara ose të fituara gjatë jetës së individit. Vlerat, besimet dhe idealet e një personi. Aftësi të transferueshme, aftësi që nevojitet për të realizuar më shumë se një veprimtari në kontekste dhe kohë të ndryshme. Kompetencat, aftësi të individit për të demonstruar përmbushjen e një pune në një kontekst të dhënë që përfshin aftësit, interesat dhe vlerat. Kurikulum vitae ose jetë shkrim, një përmbledhje me shkrimet të dhënave personale e arsimimit dhe përvojave të veprimtarisë së një personi. Projektoni ku do të mbërrini. Ky rregull ju nxit të krijoni një pasqyrë të qartë se kush do të doni të jeni dhe çfarë do të doni të arrini në jetën tuaj. Më poshtë renditen 16 aftësi për të patur sukses, të cilat janë të transferueshme dhe të nevojshme për punë të ndryshme dhe të qëndrueshme në kohë. Së pari, lexoj duke kuptuar. Përkufizoj qëllimin tim kur lexoj. Përcaktoj teknikën time të lexuarit për situatën ku ndodhem. Shfletoj, lexoj ngadalë ose mbaj shënime. 2. Përcjell ide me shkrim. Përkufizoj synimin tim për të shkruar. Çfarë duhet të lexojnë të tjerët? Qartësoj idetë e mia, saktësoj strukturën e fjalisë, pra ndërtoj qartë strukturën e fjalisë, respektoj gramatikën dhe drejtshkrimi. 3. Flas në mënyrë që të tjerët të kuptojnë. Përkufizoj qëllimin tim për të folur. Çfarë duhet të dëgjojnë të tjerët nga unë? Organizoj ide ose pikat e mia. Përdor fjalë, gramatikë, ton zëri dhe gjuhë trupore në funksion të qëllimit tim. 4. Dëgjoj në mënyrë aktive. Tregoj vëmendje ndaj asaj që thuhet. Me çfarë qëllimi po dëgjoj? Dëgjoj dhe reflektoj, kontrolloj nëse kuptoj saktë. Vrojtoj me kujdes. Tregohemi vëmendshëm ndaj informacionit pamor. Kontrolloj nëse kuptoj saktë. Çfarë duhet të bëj në rast se nuk kuptoj? Çfarë duhet të bëj që të kuptoj saktë? Vlerësoj informacionin. A është i besueshëm? A është i saktë? Mos është i pjesëshëm? Reflektoj ndaj vrojtimit. Përdor matematikën për të zgjidhur problemet dhe për të komunikuar. Zbatoj aftësitë e duhura. A duhet të zgjidh ndonjë problem? A duhet të bëj ndonjë parashikim? Grumulloj informacionin, vlerësoj zgjedhjen, zgjedh dhe shqyrtoj mënyrën më të mirë për të shpjeguar rezultatet. Kontrolloj nivelin e të kuptuarit. 7. Planifikoj. Përcaktoj objektivat dhe vendos përparësitë.
vlerësoj përparësit, vlerësoj efektivitetin tim dhe reflektoj. Cëteti, zgjidh probleme dhe marë vendime, kuptoj problemin, mbledh informacionin, përcaktoj zgjedhjet e mundshme. 9. Bashkëpunoj me të tjerët, tregohem i sjellshëm dhe miqësor, pranoj kontributet e të tjerëve, u kërkoj të tjerëve të kontribojnë. 10. Përkrah dhe ndikoj, përcaktoj se çfarë dëshiroj nga një situatë e caktuar, vlerësoj burimet e mundshme, mbledh informacione dhe krijoj një rast duke marrë parasysh nevojat dhe interesat e të tjerëve. 11. Zgjedh dhe negocioj konfliktin. Pranoj që konflikti ekziston, identifikoj fushat e dakordësisë dhe të mosmarrveshjeve. Vlerësoj alternativat e shumta të zgjidhjes së konfliktit. 12. Udhëzoj të tjerët, përcaktoj nevojat e të tjerëve, a mund të vinë në ndihmë? Marr përgjegjësi për të mësuar, caktoj objektiva lidhur me të mësuarin. Çfarë njoh tani dhe çfarë do të doja të njihja në të ardhme? Përcaktoj metodën time të mësuarit. Vlerësoj apo mësoj cili është objektivi im i të mësuarit. 15. Mësoj në përmjet kërkimit. Bëj pyetje ose parashikime për një situatë. Mbledh informacionin, organizoj informacionin, analizoj dhe interpretoj rezultatet. Vlerësoj nëse rezultatet i japin përgjigje pyetjes ose konfirmojnë parashikimin. Dhe së fundmi, përdor teknologjinë e informacionit dhe të komunikimit. Përcaktoj qëllimin, vlerësoj se cili mjet teknologjik është më i mirë. Përdor mjetet për të realizuar detyrën. Në faqen 234 në tekst, ju do të plotësoni një formular vetëvlerësimi për të njohur më mirë veten. Pra, pasi lexuam të gjitha aftësitë e transferueshme, ju do të plotësoni një formular. A përputhen aftësitë që ju zotroni me punën që pëlqeni? Duke njohur më mirë aftësitë që zotrojmë dhe ato që na mungojnë për të arritur objektivat tona rreth profesionit, dim se ku duhet të punojmë për të përmirësuar. Studim të mbarë.